Mos ma përmend. Po mi pa, iku i mo. Ti vllai im, është me ma përmend njëri tjetër, me ti. Po mi pa, nuk ta kam përmend. Ore, ta përmend. Jashtë, mos Po më dëgjoj më një sekond. Kam bërë shumë gabim që ta kam përmend. Bravo. Ta përmend kurrë, po. Ore, po një sekond. Po jo, do të dëgjoj ti mua, më vlerësoj më vëlla. Po e vlerësova më plak. Të kisha bë kakofoni, më kisha bë. Am la një sekond, më. Një më në brother. Nuk e A do shfrytëzova. ikim anë, valla, se këto. Nuk e po do të shkosh i Jo, mos se s'du të vin këta nga mbrapa. Po mirë, se le ta dëgjojnë Nuk e gjithë. shfrytëzova. Ti jo. Vlerësoj këtë gjë, nuk e përdor. Po e kam vlerësu pra atë pjesë, por ka një gjë. Mua më duhet. Kom net një ditë e gjysmë tu menu. Po e di pra di, dakor, dhe unë nuk e kuptova që e ke këtu Unë këtë numëroj, problem. jo, po normalisht vëlla. Po mi më nuk e kupton se nuk ta thash me Po s'ka tendencë gjë që unë më plak. prek mu këtu vëlla, përveç nuk ta- fëmijës tim Po apo. nuk ta dhash me tendencë unë atë punë vëlla. Ty ta japun me tendencë atë. Absolutisht nuk ka shans Po me s'ka- atë, po Po ishte ç'ka gabim që shans? ka lidh, vëlla. Po pra sepse e Se unë se fus gocën tënde kur në botë, jo për lojë, po për Po në rregull, më unë ta thash. Never. Po më dëgjoj më një sekondë, po se po them diçka tjetër apo. Po më ndodhe mua çfarë si mendoj unë. Po mbaroj më ajo që the ti. Iku ajo. Ke shumë drejtë plak. Tani ç'a të bësh? Asgjë. Lem kështu dhe t'ikim. A më the- Mua a do ma- bëjmë a më çik the më ma bet. thuj. Po po iku. Ta thash. Edhe e kisha shumë nevojshme. Po. Sepse unë nuk mund të rri me një person që kam gjithë këto vite. Të thash se të du, po mos të doja. Po e di s'ta pra, thoja e di, fare. ma mirë, ajo Dal, edhe E pra. e marrin personale. A, është. Ha? Po. Tani, a më don? Po desa ta thash po vëlla. Atëre, po ti Të vej unë këtu para lojës, ose? Ah, Po, do lym pas, po, do lym me po, me katrore. Do lym me katrore, pa Katrore, dieta. po. Jo njerëzit Po janë. jo, pra jo. Lutem. Po jo. S'u si përmend. Ka, Tash jo, e ka, ka kuptova. ca rregulla vëlla. Po më rregull, pa, po si do bëjmë tash? Tani shiko. A do ti si mblesh? bësh. Po bëj Po mblesh ta për thash çast. menova. Po po Jepi. në rregull. Dhe unë po të them, përmendja, okay, e ke marr ashtu, është gabim. Iku. Po, marre. A mund të kërkoj ndjes për këtë Po, pjesë? ma patjetër. I falem, po des pa ne ta thash, ndoshta Pa, sa pra ta tani, fare. pa, pra tani. Po, kam drejt. Po ke mor drejt, po valla. Quhet, Jo, jo, e kam, e jo, kam jo, këtu. jo, jo, ma jep çik dorën Kjo tjetër. dorë e gabume. Këtu, je këtu. Ke drejt, po valla. Atë Kush marrë na gjithë ke cigare. drejt? Jo, jo, është Po, po, një një sekond. pregu. E ke burrë. Mirë, ma nuk e thash me të keqe, por për zotin, e doja ta do ta thoja. Shiko. Po mi ma le se si e mendova. Kur jemi në kafe të lagjës, Atë shpjegojmë gjithë si e Nuk ka kisha. nevojë me, nuk po e bëj për, domethënë, Po mi ma po të ishim kafe të lagjës, më themi sa duam, vallai, po ti, këtu, po o vlla, i këtu thash- ngel, këtu po tingëllon jo, ndryshe jo, vlla. jo, Tingëllon ndryshe po këtu. Jo, jo, jo. Çfarë Okej, është jashtë, nëse- e lëmë jashtë. Nëse është tingëlluar ndryshe, unë Jo, mund kërkoj tingëlloj, ndjes, mund tingëlloj, mund ndjes, tingëlloj. ti e di shumë mirë që unë e du I shumë fal, familjen i tënde. falëm vlla, falë Jo, jo, është po ti e di shumë mirë. Unë e di që e do, po Çfarë aty thotë se më? prisim. Po jo, mos e thash për tjetër gjë. Megjithatë është keq kuptu dhe e lash. E lam, edhe unë Ju e do lash, shumë. e lash, prit marrë cigare. Na jep cigare vllai. Po jo, të mos më japësh ti mu çakmakun në burg kur të kërkoj çakmakun, Jo, do ta-